Insideri.com. Urdhëro zoti shefi. Si po më thonë, alo, Ka je shefi shefi. ku je pllo mund të të prit vëllai të zyre. Ne bravo qoftë ti kishe Qysh ka lut? Kalu mirë kjo u kvalifikuve që jo e para. E kush i bori? I pari shkoi i që ku prit. Insideri.com. O, ja ta shikoj të nënën. Ehe, ja ki kajt nonën, se ti s'ki punu me antar. I pari Ilir Dushi, i dyti, e dyta Arbenita, e treta, i treti Jetoni. Për 9 poena, 491, 480 është Arbenita dhe 474 është Jetoni. Ja, ku Insideri.com. Më në thonë, ma keq kur s'kish punu. Ah, s'ki punu. Hajde, po vjen, erdhën, merë erdhën, ti këqyrim në ato, në zyre. Ha, kjo që shtë që e ronë jem, hajde. Urno kryetari kryetarëve, A je larg? e po ministri po dalë për ministri. E, po shkojmë te në kryeministri një herë. Mirë, E, si të krysh, atëherë ma veç më bëj telefon. Edhe vete pra masi po shkon të shefi për ANC që ka me bo. Për? Për agjencionin regjistrit civil që i kom blerin Samen, që ka me bo me atë vend. Ha blerin Samen. Intervista o të premten, edhe vete që ka po thot i madhi. E duhet për të den rrethona që shkon aty. Ti fol me të madhin se ky tu s'është tërë edhe aty këm ndreq me një punë bërë. A mundesh me majt blerimin? Po, muj aty tash në intervista o të premten. Kështu gabime thelbësore s'ka bo, ha? Thelbësore s'ka bo, menaxher nuk o i hap, po s'ki çka me bo burë. Insideri.com. Hajde të bisedoj sa të tregoj kur të shihen. Bisedo dhe tregom edhe ti tash mos e vano që shki me rak tash me ndejt me ato tre sahat. Jo bre çfarë? A, që së që. Për marak të din se ty Hajde. shkoj te shtëpia se më lodh. Po tyve. Hajde po presunë që të plan Hajde. ashtu po vazhdoj me të Hajde. punë. Hajde, hajde. Insideri.com. Urdhnoni kryetari kryetarëve. Ku je mër sekretar se si je hu krejt. Unë që pasha tri ditë betën të të lyp. Ton kohën në komunikim me Bashkinë Evropiane i kem pas sot ata atja edhe na kanë intervistu që çka kem punu, të kem punu për integrime, edhe mirë kem kalu. Mirë ka luta. Po, pasha besën. Bravo. Sa më keni bo progres. E ti çka po sot kam sot? Du vallai tën ditën do takime do qështu. Ki A mirë? Insideri.com. mirë, ja mirë, mirë, mirë. E qajo me rëndësi, vëllai, qajo me rëndësi, vëllai. Nesër a jem pe jem Prishtinë që tash? Nesër jam, që edhe tash jam në Prishtinë edhe nesër jam në Prishtinë. Natje mu i mu do pak se të na kom më shku për pesën, na kanë thirrë në atë bordin e Universitetit Pejës, na kështë pas e mënuti atje, apo di? E, që vjarë, e ki dhe gjelën aty. Edhe Gjelali është në ta. Ah, pa, Insideri.com. pa, mirë është. Mirë është Përberja situata. është e mirë shumë. Mirë është valla, na. Jo, jo, është përberje e mirë. Muj me po Mirë. që në atë më për qef tonin aty. Qashtu që valla. Se kanë desh do pa lidhje mi... E thonë, Po, dhe. më të thonë drejtën vonë, se djetë ka tregu Gjelali. Ma Ka për këtë tregu. Gjelali, e çka është ajo? E çka është ajo më tha që ka po, tha qatë ki me shku. I thash le mërë thash e një histori të universitetit, të me Po, lu pra, të universitetit, thash E o, kishte me që- lu universitetin thash më zgjatë. E nesër pra në mëngjes na duhet mu taku. Hajde u bo, sa po del ti në rezident? Unë non dal. Në sa del ti? Unë dal në 8:10. Po a? Po, le shkoman unë. Aj, po këqyri në do. Hajde po këqyri me po shihem herë. Okej, kështu. Hajde Okej. shoqit, hajde Ciao, ciao. sukses, e. Ciao, natën e mirë. Natën e mirë.